Punime nga më të ndryshmet i përgatiten me rastin e festës së shkollës. Në zonosit e qendrës për aftësim dhe këshillim profesional Gjoni Nikol Kazazi, edhe kësaj radhe kishin treguar një kreativitet dhe krijimtari interesante, si në këndin e fizikës, ato të matematikës, në këndin e artit dhe fushat të tjera. E për të parë praktikën dhe krijimtarinë e tyre erdhen përpasues të institucioneve të ndryshme. Drejtorisha e arsimit Diana Çarkaxhia, zyrtar të kuvendit komunal, drejtore mësimdhënës të shkollave të tjera të Gjakovës, si dhe në zonës e prindër. I pari që mori fjalën ishte kryetari i bordit të shkollës Don Marian Demaj. Kjo shkollë nuk është ndërtuar prej 2 apo 3 personave të pasurve që ka shumë në Zicër. Sepse unë kam qenë në atë kohë në Zicër dhe di se si janë mbledhur të hollat për këtë shkollë. Por është ndërtuar nga njerëzit e thjeshtë. E nga pak franka kanë arrit të bëjnë shumë në caktuar të ngritet këtë tempull i dijes. E tash së fundi, drejtori kësaj shkollë është zgjedhur Don Robert Jakaj, i cili u drejtua të pranishmëve me një fjalë të poetit shqiptar Naim Frashëri. Progresi i një shoqërie nuk është shkenca, por mbi gjitha është qeverisja mirë, por është edhe ditunia. E pikrish kjo është synimi i shkollës sonë, Gjon Nikol Kazazit, që të kemi këtë edukim cilësor. Prandaj, kjo pasuri që quhet dituni, që është dia, gjithmonë ta bashkëndajmë njani me tjetër. Nga ana tjetër, drejtorisha e arsimit Diana Çarkaxhia në urimin e saj ndër të tjera tha se kjo vatë arsimore është shembulli i cilësisë së arsimit. Është shkollë modern në komunën tonë edhe në komunat tjera, sepse puna që bëhet në këtë institucion, falë aktiviteteve tërditore e përmbush gjithat aktivitetin që nxënësit ka nevoj që t'jenë pjesë aktive gjatë gjithë punës të tyre. Shkolla Gjon Nikol Kazazi shënoj 8 vjetorin e themelimit të saj. Në këtë institucion arsimor, vijojnë mësimin 250 nxënës dhe këtë vit do të realizohen projekte të rëndësishme të cilat do të shtojnë cilësinë dhe sasinë e arsimit. Krejt në fund, stafi i shkollës është për kujdesur që të organizojë koktej rasti për të festuar ditën e shkollës.